Tani kthehemi në kategori tjetër dokumentesh që kanë ardhur nga institucionet serbe dhe që ngrejnë një problem tjetër po e serioz mbi besueshmërinë. E kemi në paragrafin 55-65 të dosjes sonë. Prokuroria është bazuar shumë mbi dokumentet që kanë ardhur nga shteti serb pa një zinxhir komandimi apo kontrolli të sigurt. Pa trup gjykues nuk mund të vlerësojë ligjshmërinë, autenticitetin dhe besueshmërinë. Dhe vetëm ky gabim duhet të krejë shqetësime dhe kujdes të madh në peshimin e kësaj dokumente. Konteksti është i rëndësishëm, këto materiale janë grumbulluar në regjimin e Beogradit në kohën kur ky regjim është dënuar nga pikpamje ndërkombëtare për krime kundër shqiptarëve të Kosovës dhe për dhunë masive në Bosnjë dhe Kroaci, që ka çuar në një numër të madh refugjatësh. Kosova ishte në qendër të këtij rrëfimi të politikës së këtij shteti, duke rritur rrezikun e materialeve të politizuara dhe të falsifikuara.